Ndryshimi në familje, dhuna në familje, kalimi i familjes nga tradicionalja në moderne, do qenë disa nga temat të cilat do t'i flasim në vazhdim me të ftuarin ton, profesorin universitar pranë Universitetit Shtetëror të Tetovës dhe ligjëruesit në xhamin e Sahatit në Gustivar, zoti Musa Musaj. Profesor, përshëndetje dhe mirë se vini në TV Globi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Është respekt edhe për ne, nëse mund të kontribuojmë diçka. Faleminderit edhe një. Fillimisht do doja t'ju pyes, a mendoni se jemi të rrezikuar sot moralisht, shoqëria jonë? Unë mendoj, dhe më thonë, tani nëse e shohëm nga këndë vështrimet e tranzicioneve, këndë vështrimet e transformimeve shoqërore, që si duket këtë blokun kushtimisht tanë të Europës juglindore e kapluan prej viteve 90 e këndej, pashmangshëm. Dhe më thonë, janë disa çmime që janë duku paguar permanent, dhe si duket ndoshta shoqëria jonë ka qenë njëra ndër më të rrezikuarat e këtyre proceseve që sipas mendimit tim kanë kaluar me gjysëm vetëdije, do të thonë ndryshimet ose kushtimisht tanë këto transformimet, tranzicionet e mundshme, kulturore, do të thonë ato kallëpet e kulturave perëndimore në përgjithësi si të tilla, do të thonë pa mos u trajtuar në mënyrat e tyre, pa mos i pa aspektin e përshtatshmërisë së tyre, ne si duket në një farë forme vetëm me disa procese imitative. E keni parasysh, do të thonë më tepër jemi ballafaquar me këto situata sikur të gatshme dhe sikur të përkryera edhe për shoqërinë tonë, pa mos i pa dinamikat e kulturës, dinamikat e një tradite që ne bartim me vete, dinamikat e çështjeve besimore, dhe më thënë aspekteve religioze, si duket ndoshta në këto elemente ne kemi dalë si kur një individ jo shumë i gatshëm dhe jo shumë i përgatitur që në mënyrën më të përshtatshme të përfitoj, se realisht transformimet përka e mira, me siguri për shoqëritë ju duhet të jenë çështje të dëshiruara. Edhe unë jam me atë elementin që nëse mundësohet një lloj ngritje, nëse mundësohet një lloj avancimi i çështjeve socioekonomike, nëse mundësohet një, do të thënë, një aspekt i ngritjes intelektuale, atëherë këto duhet të jenë parime të rëndësishme që ne nuk guxojmë të anashkalojmë si të tilla. Por megjithatë, unë do të thënë mbaj qëndrimin, kjo është këndë vështrimi im, do të thënë mbaj qëndrimin se tranzicionet ose këto kalimet prej një koncepti të familjes pak tradicionale drejt një po shkince, do të thënë moderne, në një farë forme një pjesë të shoqërisë tonë të konsiderueshme e ka gjetur për mendimin tim jo aq të përgatitur, jo aq të gatshme. Pra ndryshimi i shoqërisë sot dhe si zakonisht ndryshimi i familjes shqiptare nga ajo tradicionalja në këtë modernën që kemi sot, nuk është pozitive për ne? Tani, do të thënë, unë mendoj se nuk duhet parë si tërsi atë që quhet moderne, sepse në kuadrë të asaj, ndoshta elementet më të shumëta mund t'jenë avansuese, mund t'jenë mundësi që ne duhet të i shfrytëzojmë, por ndoshta edhe sistemi i tillë ka bërë që tek ne më tepër të vinë ngecjet, të vinë negativitetet në shprehje, të vinë deformimet. Supozoj, për shembull, tek ne vetë koncepti i ardhjes së një sistemi, do të thonë shumë partijak, ose ja, për shembull, sistemi të demokracisë si të tillë, tek ne është kuptuar si një liri pa kufizime. E keni parasysh, do të thonë pa rregulla, dhe do të thonë në këto sisteme ose në këto avancime shoqërore, do të thotë individi dal gadale veten e çliron nga përgjegjësitë shoqërore, nga përgjegjësitë kolektive, nga inkuadrimet e shëndosha në shoqëri, dal gadale, do të thonë zbehet edhe ndikimi edhe roli i familjes, madje jo vetëm kaq, ne shohim zbehje të roleve institucionale, do të thonë arsimore. Këtu kam për qëllim shkollat, e keni parasysh, do të thonë, dirisa një nxënës i shkollës fillore e sheh të arsyeshme për kushtimisht tonë një veprim që është me elemente të inkriminuara, kjo të regon se në tërsi kanë humbi institucionet peshen ose kushtimisht tonë rolin e tyre dhe ndikimin e tyre që kanë mund të kjenë në kultivimin e individve të shëndosh në shëqëri. Dhe për mua më tepër dekadente,
në këto elemente, do më thonë, mbrapa mbetjeje, në këto elemente janë, do më thonë, zbehja e roleve, kushtimisht tonë, duke filluar prej të prindërit, sepse në momentin që fëmija kupton se du të ekzistoj një liri dhe një mundësi e shprehjes të qëndrimeve të mija të lira, pa ndonjë redukcionim të tillë, pa ndonjë kontrol nga dikush, kjo dalgadal ka rrit apetitet e të rinjve për krijimin dhe formimin e një identiteti kinse të pavarur për të skajshëm të varur prej elementeve negative kushtimishtan, prej elementeve që në një farforme në të nesërmen llogarinë e këtyre si duke tek ne janë duke e paguar mu kjo mosha rinore dhe mosha e pjekurisë hershme. Do të thonë nëse merrni 12-18 dhe 18-30 unë e them. Do të thonë në këto periudha janë ato më kyçet edhe goditjet më të mëdha që si duket individët e shoqërisë soni kanë marrë si të tilla nga këto procese tranzicionale. Do të thonë sepse ne nuk duhet të gjykojmë në ato se ha jo, do të thonë tani a duhet ta kundërshtojmë sistemin jo, në asnjë mënyrë demokracinë ose sistemet demokratike. Por megjithatë, unë mendoj se nëse demokracia ka një koncept vlerash të shëndosha dhe regull dhe disiplin në Europë dhe në perendim, atëherë këto vlera letë varten edhe tek ne. Jo neglijenca, jo dhe më thonë ignorimi, jo mohimi i atyre vlerave, sepse unë jam shumë i vetëdijshëm edhe për disa fenomene të një prishje kushtimisht thonë moralit, thënë, dhe si duket ndoshta këto i kemi bartur më lehët se sa bartjen e vlerave. Shumë mirë, do të thënë, këtu është ajo që unë e vërej si element problematik, do të thënë, që ne duhet të tangojmë, duhet të diskutojmë, duhet të, do të thënë, të gjithë të jenë të kyçur pjesat, strukturat shoqërore, të gjithë duhet të jenë të kyçur në këtë proces. Se dikush mund thotë, jo, fëmiu im është ende i vogël, kam edhe 10 vjet, unë kur do të kujdesem për këtë. Megjithatë, askush nuk na jep garancën se neve edhe një fëmijë që është në moshën fëmijërore, nuk mund të jetë i kyçur eventualisht nga keq përdorues të caktuar, nga elemente inkriminuese të caktuara, të cilat ndoshta bëjnë keq përdorime të kësaj natyre. Sepse ju e keni vërejt dhe për atë keni të drejt, më thanë, fenomeni negativ ose fenomeni amoral. Tani, amoraliteti më i madh shoqëror për mua është personi i cili bën shitjen e mjeteve narkotike një fëmiju, personi i cili, do të thonë, nuk flas, shihni, po e precizoj, do të thonë amoralitet më i madh është kjo, personi i cili bën shtërshitjen e duhanit një 10 vjeçari, një 8 vjeçari, personi i cili lejon qëndrimin e një adoleshenti të papjekur, kushtim një para adoleshenti të papjekur, do të thonë pa mos arrit në moshën 18 vjeçare dhe ai mund të frekuentoj cilin do lokal në çfarëdo ore dhe pa ndonjë kufi, pa ndonjë përcaktim. Këtu është elementi kryesor që duhet të kehet parasysh. Do të thonë, si duket ne këto konceptet e lirive politike, ne i kemi shëndruar në koncepte lirish sociale edhe familjare, të këtë cilat, do më thonë, askush nuk guxon të mdaloj mu diçka të drejten, e cila vjen si rezultati instikteve të mija, do më thonë, kërkesave të pavetëdijshme, ose mund të vje si rezultati pasionit tim. Pa mund vinë të gjitha këta dhe përplasje atyre vendimeve gjenerata e vjetër, gjenerata e re. Do shta kemi një koncept tjetër ne që kemi në kokë për këtë botë. Do shta përplasjet gjenerata e vjetër e re kanë ndryshuar dhe do shta kjo është një nga arsyet që ne nuk arim të kuptojmë drejt gjërat sot. Unë me siguri që do më thënë në drejtim të koncepteve të krijuara dhe bindjeve ose opinioneve, botëkuptimeve mes gjeneratave, nuk jam për atë që ne duhet të kënaqemi me nivelin e përfshirjes dhe ngritjes intelektuale ose vetëdijësimit shoqëror që mund ta kenë pas prindërit tanë. Në rregull, shumë mirë është të kritikosh nivelin e dikujt për të cilin ti gjykon se nuk e ka avancuar çështjen e tij aq sa duhet. Kjo është shumë në rregull. Atëherë, do të thonë sot ne mund të kemi njerëz të ngritur intelektualisht, por të cilët nuk gjuajnë flas në vlerat e të kaluarës që janë vlera, për shembull, çfarë mund të kritikosh një prind i cili ka pasur respekt të mirëfill, themi ndaj prindit të tij? Ose a duhet ne të shohëm me si kritik ndërtimin e raporteve familjare të cilat tregojnë apo dëshmojnë se kanë qenë sublime, kanë qenë shumë të larta dhe kanë qenë me vlera
sepse ata tregojnë për bashkjetesë, tregojnë për, do të thënë, për inkorporim vlerash, për respekt, për formim të individualiteteve të fuqishme, jo individ që do dorëzohet. Prandaj ne sot nuk dëshirojmë që të jetojmë në vëllezëri që kemi qenë më përpara. Shumë rregull. Shumë mirë thatë. Do të thënë, edhe un pajtohem me atë transformimin që duhet të bër, por megjithatë, ki kalim. Unë mendoj se duhet të bëhet me një vijë të vetëdijesimit dhe me një pjekuri më të ngritur kushtimisht ose më të përmbushur, më të maturuar si e tillë. Do të thonë jo duke hedhur çdo gjë që është pjesë e traditës ose e të kaluarës tonë dhe duke kapur çdo një element që mua më ofertohet, ose sot proceset globalizuese neve na kanë sjell çdo një cep, çdo një skaj i botës është e prezente edhe tek ne. Atëherë unë mendoj se duhet ndërtuar ky sirri kritik. Dhe nëse prindi im ka qenë me shkollë fillore, unë kam arrit kryi fakultet, kjo është një sukses, dhe është një dëshmi e asaj që shikni, do thënë, unë më nuk pajtohem me atë nivelin që ju jeni pajtuar ose jeni knaqur në aspekt të marjes pozicioneve dhe inkuadrimit tim në shoqëri, ose proceseve socializuese. E keni parasysh, sot është mirë që të rinjët ta nuk e anashkalojnë vetën dhe nuk ju ikin përgjegjësive që ato duhet t'i bartin. Me gjitha të, ndoshta, prap them, do të thonë ndoshta në disa çështje eksperiencat mungojnë ose mungojnë disa procese të vetëdijshme, do të thonë marrja e vendimeve të guximshme por me të përmbushura me njohuri. Dhe këtu ndoshta unë gjykoj se ky transformim nuk është kryer në mënyrë më të suksesshme, sepse kanë ecë, domethënë shumë elemente kanë ecë. Ne sot kemi një rini që 90% kryejnë ose përfundojnë shkollën e mesme. Tash do i kemi 100% me sistemin e ri arsimor. Por mbas 10 ose 15 vjetëve unë gjykoj se ndoshta mbi 40 ose mbi 50% e popullatës gati se do jenë me fakultete të kryera. Edhe kjo është një ngritje pa diskutim. Por në kuadrë të këti 20 ose 50% shit, unë them se sa i kemi me vlera. Ndoshta problematika ky që kjo mund tjetë. Se ndoshta këto elementet e disiplinës ose elementet e koncepteve tradicionale me këto elementet moderne, me siguri që nuk duhet të përputhen, edhe unë nuk jam për atë, por mund të krijohet një simbiozë. Do thënë, mund të krijohet një vlerë që deri më sot ka ardhur tek ne, mos e shkelmojmë. Do të thonë, qëllimi është të mos gjejmë një mesatar. Shumë drejt, po. Le të jetë prezente, ka qenë e imja dikur edhe sot bota më tepër i vlerëson ata që kanë specifika, veçori ose karakteristika origjinale, autoktone të veta, sesa procese imituese që i kanë marrë nga kulturat huaja. E keni parasysh, sepse atëherë do jetë vështirë për ta identifikuar një shqiptar. Një të ri shqiptar që jeton në Maqedoni, ose jeton në Shqipëri, ose jeton në Perëndim diku, do jetë problem. Dhe ne tani përmes këtyre proceseve globalizuese, kemi edhe në vendet ku kanë migruar shqiptarët shumë më herët, kemi një rigjallërim të vlerave, të asaj që është quajtur identiteti shëndosh, identitet ndoshta pa elemente të huaja, sot nuk mund të mbrosh sot shoqërinë prej invazioneve, dhe prej këmbimeve, mos them invazioneve, prej këmbimeve kulturore që bëhen në procesin e socializimit shoqëror, dhe është si i tillë i pashmangshëm, për mendimin tim. Për gjitha këto vlera që flasim deri më tani, dhe për ato që marim në si të ri, ca vendime jo shumë të shëndosha, sjellin divorcin, sjellin dhunën në familje, si duhet t'i perceptojmë këto? Ja, do thëmë, këtu atëherë delë se ne në aspekt të diplomave ngritemi, apo? Në aspekt diplomave ngritemi, kualifikimeve kushtimisht thënë, do thëmë, intelektuale, akademike, por në anën tjetër kemi skajshëm shifra, do thëmë, maramendëse të çuditshme se i përket përfshirjes dhunës, përfshirjes sjelljeve agresive, përfshirjes një papërshtatshmëri ose një klime jo të përshtatshme edhe mbrenda vetë qelulës së quajtur familje. Atëherë,
Atëherë, do të thonë, këto elemente tregojnë se ka një mos përputhshmëri mes asaj që ne e mësojmë si teori, si koncept filozofik të themi, ose koncept shkencor, dhe asaj që duket realisht në jetën e përditshme si të tillë. Për atë arsye, thash, unë konceptin e lirive, konceptin e pavarësisë duhet ta kuptoj me gjitha elementet. Por koncepti i pavarësisë, nëse tek ne bartet, çfarë duhet të them? Unë mund mos e pëlqej kushtimisht, po e them prindin tim, me mënyrën se si ka punuar ai. Por derisa ai ende un 30 vjeçar, ai ende më mban mua, do të thonë dhe ekonomikisht më përkra, atër unë mendoj se ka një dilemë morale këtu. Lidhje me atë konceptin se ti çka e llogarit dhe si e quan ata. Do vetëm një shërbis, vetëm një ndihmës që duhet t'i avansoj proceset tua, por kur është në pyetje që ai ta tregoj shih, unë do të thonë kam ardhur në këtë nivel, do të thonë përmes një sistemi tim të palodhshëm. Ndërsa ne nuk e inkorporojmë këtë si të tillë. Dhe këtu duhet ta përmendim, ndoshta nuk ka shumë të bëjë direkt me këtë çështje, por ka të bëjë me konceptin e këtyre lirive, se nuk ka në proces edukativ, në proces të ngritjeve të individve, nuk ka mundësi ju të ndërtoni një sistem edukativ dhe mos keni disiplinë, mos keni dënim, mos keni shpërblim. Keni parasysh, do të thonë, është shumë e rëndësishme transformim që ka do quajmë. Është shumë mirë që ka ndodhë ndëshkimet tani, ose marja e masave ndaj nxënësit që nëse nuk bëhen në mënyrë fizike, është shumë për ta përshëndetur, por me gjitha të, themi ne në psikologjinë zhvillimore, preferojmë mekanizmat të caktuar të cilët fëmija duhet të di kufit e ti, të veprimit, të angazhimit, të inkuadrimit shoqëror. Dhe ne themi, fëmijën nuk është nëse dëshirojmë që t'japëm porosi, t'japëm feedback pozitiv, dhe ai ta kuptoj se jeta dhe shteti ose vlerat ndërtohen në bazë të disiplinave të krijuara, atëherë ne duhet të jemi të parët që do t'ja mësojmë. Dhe ne themi, po, dhuna ose, më falni, ndëshkimi, më drejtë them, nëse flasëm për psikologjinë e ndëshkimeve, ndëshkimi është mirë mos jetë fizik, por tjetë ndëshkim psikologjik. Që nuk kuptam? Po, qka do, atër, ma konkret për e përmendi një shembull. Themi, nëse një fëmijë ka thyrë një parim të juajin, një regull që ju e keni vendos, unë mendoj se fëmija në mënirë të detyrueshme duhet të shijoj marjen e dënimit, po e precizoj. Unë nuk them që të ndëshkohet fizikisht. Psikologët preferojnë thuan, nëse dëshiron që të ketë gjurmë në vetëdijen e ti dhe gjithë një ta parafityroj dhe ta paramendoj veprimet e ardhshme që do t'i bëj fëmija, atëherë privoni nga gjëra të rëndësishme. Fëmijës mos ja mundëso disa gjëra që janë preferenca ta ati. Themi, nëse ka thyrë një regull familjar, atëherë është shumë e rëndësishme nëse është ja tashuar, dhe më thonë, ka raport të afërt, emocional me prindin. Atër prindi thot, për disa dit le ta privoj nga dashuria. Dhe më thonë, thua që tani, pse më këthirë zemrën, unë nuk jam shumë i gatshëm të dua si kur më parë. Disa dit, disa momente le tjenë dhe ju do të shihni se efektet, ose relacionet që ndërtohen, për nxjerrje këshille nga një proces para prak do jenë shumë më efikase dhe do kenë shumë më shumë pesh dhe gjurmë do lënë në sistemin e të menduarit dhe të krijimit të vlerave të ky fëmijë se sa ndëshkimi fizik, se sa ndëshkimi vetëm me para, se sa ndëshkime tjera që ju, ose masa disiplinore tjera që ju mund të i merrni. Shihni, do më thonë, shkenca vërtet është zhvilluar skajshëm dhe vërtet jep oferta, do më thonë, adekuate edhe për këto momente krize të transformimeve shoqërore që ndodhin këtu tek ne. Për atë arsye, unë nuk pajtohem me ato që shkenca nuk është e gatshme ose dietarët, studiosit nuk kanë elemente si të parandalojnë këto çështje. Jo, kanë shumë elemente. Dhe janë shumë forma adekuate, varësisht ne sa i ndjekim ato trende, edhe varësisht sa i bartin nxënësit tonë, studentët tonë, sa i bartin këto prej institucioneve arsimore. Se ne mos shkelim mbi vlerat që i kemi krijuar këto 20 vjetë.
Un jam shumë i vetëdijshëm që një numër i konsiderueshëm i këtyre gjeneratave të reja kanë vlera dhe formimet i kanë bërë në mënyrat më të shëndosha. Vetëm se ndoshta, si shoqëri, nuk ju kemi lanë shumë hapsir, sepse ne kemi prit më shumë rrugat të edukoj individet, kemi prit më shumë, dhe më thënë, këto qëndrat zbavitse, kushtimisht tanë, ose, dhe më thënë, variante tjere, që ato ti marën në dorë qështje në edukimin. Êshtë islami prafërt me këto që themi ne? Ka mbjeshmëri ose prafërsi? Shumë drejtë, dhe më thënë, tani, krahas kësaj, dhe më thënë, krahas atyre aspekteve të rëndësishme që mund t'jen shkencore, pa më dyshje që roli i besimit, roli i fes, në këto parametra është e kyç. Dhe prezenca e një edukate fetare është shumë e rëndësishme në hapat e më të tjeshëm të çdo një individi që do jetë pjesë e kësaj shoqërie. Dhe vërtet, ndoshta, ne nuk i kemi analizuar ose nuk i kemi zbërthyer në mënyrat skajshme. Unë vetëm po ju përmendi një element të një hulumtimi konkret. Për shembull, në vitet 80-të edhe 90-të në Francë është bërë një hulumtim mesin e studentëve. Universiteti Sorbonës, Universiteti Nicës, Universiteti Kanit, edhe do të thonë në përgjithësi janë marrë profili i studentëve, ka qenë master e këtij hulumtimi. Dhe aty është pyetur, studenti është pyetur se çka e bën të lumtur ata, ose çka synon ai përmes fakultetit. Dhe çdo kush, do të thonë aty në përgjigjet e dhëna, shumë mirë qëndron te tabelari. 75% të studentëve thonë se ne jemi në kërkim se si jetën ta bëjmë me kuptim. Do të thonë të kemi një përmbushje emocionale, të kemi një përmbushje shpirtërore, të kemi, do të thonë mos jemi privuar nga mundësit që mi ofron edhe besimi që kam, edhe shkencën që e ndjeki, proceset shkencore, por edhe aspekti shoqëror që ka më ofron, do të thonë kultura, aktiviteti, nuk e di, teatri, filmi, muzika, pse jo. Do të thonë janë shumë gjëra që tregojnë, do të thonë këto janë tregues eksakt. Ndërsa sot nëse ne ndoshta do kishim bërë një hulumtim me automatizëm të ne mund të jenë përgjigjet, nuk dua të paragjikoj, por vetëm le të jetë si hipotezë edhe për studentët le të jetë një mundësi e mirë për ta hulumtuar këtë. Do të thonë pse kryejnë fakultet? Stop. Shumë pyetje me vend kjo, po. Do të thonë, nëse thon se vetëm për punë, vetëm për punësim. Kjo është shumë e ulët në krahasim me ato çka shkenca kultivon tek njerëzit. Edhe çfarë arsimi ofron si mundësi. Pasi e përmendëm pse erdhi shtetin. Do të edhe shteti këto e si mundësi më të mirë zgjidhjeve të problemeve, ose nga ana tjetër pa mos dashur politizojmë dhe partizojmë gjërat. Më intereson, a shikoni që në Maqedoni punohet për përmirësimin dhe parandalimin e këtyre dukurive? Unë mendoj se shumë pak investohet, flas në strategjit edhe institucionale. Tani, për shembull, nëse ky shtet bën kaq investime vetëm për syrin e qytetarit të tij, do të thonë se një ditë ai do shkojnë në Shkup dhe do i shoh gjitha ato, nuk hin ato të gjikoj. Sigurisht. Por do të thonë vlerësoj se ky është investim qindra milionash vetëm për të kënaqë syrin e dikujt për një moment të caktuar. Atëherë, nëse kjo do ishtë zavendësuar me investime dhe me përkrahje të NGO-ve, do të thënë organizatave jo qeveritare, me përkrahje në institucioneve arsimore, edhe të institucioneve fetare që kujdesen për ardhmërinë e kësaj shoqërie, unë mendoj se profiti dhe dobishmëria do ishte shumë më e lartë se sa kjo që ofron sistemi aktual, ose që e ka krijuar si të tillë. E keni parasysh, ne flasëm për mungesa pajisjesh më elementare në shkolla, ndërsa, do të thonë, nëse e krahasojmë një pjesë të caktuar të një kryeqyteti, dëshiron të matet me atë 500 vjeçar traditë universitare që ka, themi, Europa, ose 100.000 vjeçare, vetëm Zagrebi ka 535 vjet, para mendojeni do të thonë nëse flasëm për Kelnin, Gjermaninë, Düsseldorfin, nëse shumë drejt. E keni parasysh, do të thonë un do pajtohesh atëherë kur këto përgjithësi do shkoshin paralel. Edhe do ishin të përfshira me përqindje eksakte se llogarimbajtja ose përgjithësia mu ndoshta këtu qëndron. Dhe për atë arsye ndoshta ne e paguajmë edhe këtë koston e kushtimisht tonë investimeve të gabuara në
se nuk mund të quaj infrastruktur, infrastruktur dhe quaj rrugën, asfaltimet, infrastruktur dhe quaja mundësimin efikas të internetit dhe prezencës e internetit në çdo një institucion arsimor, prezencës e mundësive dhe shfrizimeve të teknologjisë të përshtatshme sot adekuate, jo përdorimit të një PC, e do një kompjuteri që është para 15 vjetëve i ka dalë afati i përdorimit. Atëherë, do të thonë, janë disa gjëra që ne nuk mund ta shmangim. Tani është e pa drejt ne të gjykojmë se vetëm faktori familje ose vetëm faktori shkollë do jetë këtu në radh të parë është zhvillimi ekonomik i një vendi. Është, do thonë, implementimi disa vlerave, ja, ne synojmë integrimin në Europë, por ne duam të detyrojmë Evropën që ne si duam të krijojmë kushte. Jo si ata kërkojnë. E keni parasysh, do thonë. Po, kur jemi të pavarësimi të ekonomia, më intereson pak sa dhe çështja gruas, femrës shqiptare, sot, në këtë ditë, mos vallë me këtë pavarësi që kërkon, mos e themi ta egzagjerojmë shumë të lartë, por ama sikur ka humbur koncepti bazë dhe roli i saj që ka në familje dhe shoqëri. Ju përmendët po një element të rëndësishëm dhe përmendojeni, ja, po ju flasë me një aspekt të një profesionalizmi që ka të bëj me psikologjinë zhvillimore. Themi në perëndim, do të thonë gjitha hulumtimet tregojnë që gruaja që dëshiron të bëj karrierë, nuk ka asgjë të keqe nëse e synon atë, por numri dhe përqindja e aborteve spontane, shikni? Aborteve spontane, te ata është dyfish. Më i lartë se sa tek gratë që nuk luftojnë, do të thonë që nuk janë të lidhura për çështje karrieriste. Përpos kësaj më fani që ju ndërpres. Po. Ndodhe ajo ndryshimi i sjelljes së fëmijës të parë në jetë. Nëse kemi folur mosha ideale 20-25 vjeç, sot kjo shkon dhe mbi të 30-tat për një fëmijë të parë. Që edhe në aspekt mjekësor nuk preferohet pas 35-tës lindjet ose po, do të thonë janë më me rreziqe të mundshme ose kushtimisht tan, do të thonë këtë flas në kënd vështrimin, do të thonë nuk jap vetes drejt që të flas në emër të mjekësisë, por megjithatë ne në kuadër të psikologjisë zhvillimore trajtojmë aspekte të që kanë bënë me psikologjinë, me mjekësinë si të tilla. Dhe këtu, do të thonë, ndoshta tentativa ose krijimi i synimeve të larta me çdo kusht. Unë jam për atë, dhe për këtë ndoshta ne gabojmë, për këtë du të flasën më te për vetë gratë, vetë gjinia femrore du të jetë ajo bartës e ajo shumë proceseve. Shihni, akoma ne flasën për inkuadrim të saj me përqindje të caktuara, dhe në imponime, do në kjo në shifra, ata thonë 25% le tjenë, pëse a zbon tjenë 50%? Qëtë kej që kjo? Shihni, por me gjithatë të jenë adekuate, të kenë krijuar, të kenë investuar edhe në familjet e tyre, pastaj letë bartin edhe përgjithësit, se do thonë, unë e shoh veten jashtë kësaj që unë t'jap preferenca të caktuar e lidi me atë se ku duam, por dua që ajo tjetë bartës e disa proceseve të rëndësishme në këtë drejtim, por gjithë një ndoshta duke logaritur edhe kultivimin, sot bota në përgjithësi, Evropa, ndoshtë një ndër problemet ma alarmuese e ka natalitetin. Që të kombi shqiptar, jo që ndodhë kjo, kemi natalitetin më të lartë në Europë, basë edhe në Maqedoni, si komp, nga gjitha trejat shqiptare që jemi, përsëri ne në Maqedoni, shqiptar kemi përsëri natalitetin më të lartë. Por kjo reflekton nga njëherë dhe negativisht me këto trende që ne dëshirojmë të ndjekim, basë jemi shumë larkë. Do të thonë, keni të drejtë, edhe pse, do të thonë, shihni, noshta ne kemi një lloj nataliteti, në aspektet demografike, kjo, por me gjitha të jemi të vëmendshëm, nëse e merë një të analizoni raportin e Unionit Evropian për 2012, edhe raportin e Kombeve të Bashkuara, do të thonë, ati flitet për mbi 50% të njerëzve që kanë fituar statusin dhe e kanë reguluar statusin e tyre në perëndim nga Maqedonia, mbi 50% janë shqiptarë. Vetëm, do të thonë, shihni, do të thonë shifra maramendëse. Ne në njërën anë kemi ngritje kushtimisht tanë, por në anën tjetër e zhvillojmë, e kultivojmë një individ edhe e përcjellim, ja blejmë biletën edhe e përcjellim në perëndim. Atër kjo nuk është strategji, dhe nuk është ruajtje dhe unë këto i shoh forma indoktrinuese
këto që plasohen nga mediat e taborit tjetër. E keni parasysh, sepse ata plasojnë mbas 20 vjetëve, mbas 30 vjetëve, mo nuk do kemi kryetar. Shqipe Macedonas, po do jetë shqiptar. Kjo është strategji dhe ata investojnë në ngritjen e natalitetit. Flas dhe lindëshmërisë së fëmijëve. Dhe për një vit, unë lexova një analizë para disa ditëve në gazetën Koha sa i përket pikpamjeve demografike në Maqedoni dhe kushtimisht tonë aspekteve që duhet të jemi të vëmendshëm. Dhe aty vorreja se ka një lëvizje pozitive tek ata në kuptimin e investimit kaq në mënyrë enorme sa i përket ndryshimit të koncepteve tek Maqedona, si të më thënë, tek etniteti Maqedonas dhe ngritjes e vetëdijes si të tiju. Prapë, do më thënë, nëse i kthehemi kësaj, neve është shumë e mirë sa ardhur, është shumë mirë që gjinia femërore e te i kaloj atë problemin sa duhet të shkollohej ose jo. Por, vërtet, a janë të gatshme të bartin procese, edhe më të rëndësishme, edhe role të rëndësishme, procese socializuese në shoqërinë tonë, akoma nuk i shohëm, do më thënë të flasëm në mënirë pak më objektive. Dhe këtu ndoshta duhet ai roli i tyre, sepse në radhë të parë, ndikimi i gjinisë femërore në proceset arsimore është shumë më i mirë, edhe mund të jetë shumë më rezultat sjellës, dobiprurës për ato gjeneratat e reja që do të ngriten edhe kultivohen. Dhe ndoshta mënyra e komunikimit, ndoshta ndjenja e ëmësisë është ajo që e bën edhe më të afërt këtë raport, vetëm se duhet të njohëm mirë proceset. Dhe duhet të jemi, unë jam për familje, që do të krijoj individ të pavarur, shumë, do të thënë, këtë e potencoj, por me regull, me disiplin, me shpërblim dhe me dënim. Pa këto koncepte, atëherë, ju e shihni, do të thënë, njëri, vetëm për atë pse shkon në shkollë, duhet ta them këtë, nuk mund ta privoj veten që mos e them. Njëri, vetëm pse është student në universitet, ndoshta të amën ose prindin e tij pse e ka vetëm në shkollë fillore, e merr të drejtën të thotë se ju nuk keni të drejtë të më pyetni kur do kthehem unë. Nuk ka mundësi kështu. Do të thënë, këto koncepte janë për mendimin tim të rrezikshme dhe janë ato që rrëzojnë vlerën e institucionit prind. Dhe direkt atakojnë në rolin që ato duhet të kenë. Dhe sikur ato, do më thënë, ne duhet të i përdorim vetëm për të nënë finansuar neve, dheri në një farmase, ndërsa në anën tjetër ne flasëm, po jo në perendim 18 vjeqare dhe edhe milioner nëse e ka prindin, a i duhet vetë të fitoj pagën, vetë duhet të fitoj, më thënë, pagesën e semestrit. A kështu qenka? A këtu të ne le të paguaj prindin? A unë nuk do të jap, nuk do jap llogari, a unë nuk do të jap llogari. Unë, domethënë në këtë kënd vështrim, duhet të them se një pjesë e caktuar e moshës rinore, sikur po e kanë keq përdor këtë ngritjen intelektuale të tyre në drejtim dhe në, domethënë në raport me institucionin familje. Domethënë vetes i kanë dhënë disa të drejta që ndoshta unë mendoj se nuk janë në disproporcion. Nuk janë të mënirë të parabarta të kultivuara si të tila. Por, pavarësimi, jo konformizmi, të tjenë që është që ne du t'i favorizojmë, fëmi tanë, në dhënë, mos jenë konformist, në dhënë, menjarë të gatshëm dhe të t'ju përshtaten të tjerve. Letë kenë atë unin e tyre, letë kenë egon e tyre, por kjo letë jetë e përmbushur me vlera, në dhënë, letë jetë e përmbushur me proceset të vetëdijshme. Po mirë, me gjithë të liri që flasim ne dhe që dëshirojmë dhe në base dhe i kemi, që qënë këto grupë mosha ka që të reja që një fenomen mjafti i rëndësishëm dhe që shkon në rriqe vetë vrasja? Cila mund të jetë arsyeja atëherë pse zgjedhin vetë flijimin? Shumë mirë përmend. Do më thënë, këtë disbalancë ose këtë konflikt gjeneratash që ju e përmendët më herët, atëherë edhe këtu është e prezentë. E keni parasysh, sepse, do të thonë, fëmijë ose të rinjët në përgjithësi, nëse ad hoc, kur them ad hoc, aty për aty, hë për hë, vendosin dhe çdo gjë që është pjesë e kaluarës, mos jetë e përshtatshme për mua, dhe kjo është një shprastirë morale që e krijojnë brenda vetes. Kjo në radh të parë atakon në vetbesimin e tyre. Paramendojeni,
kush ka mund të përjetoj më shumë vështirësi se sa gjyshërit tan ose babalarët tan në periudhën mes di luftave botërore, por edhe më një herë pas luftës së ditë botërore, në aspekt ekonomik, por asnjëherë nuk janë dorëzuar. Ata nuk kanë pranuar që në start unë u dorëzova se nuk kam rrugdalje. Cili është dënimi të vetflimi në aspektin e çështjes fetare të religjionit? Si me ndoni? Për çështjen e vetvrasjes? Është një ndër mëkatet më të rënda. Dhe më thënë, është një ndër mëkatet më të rënda për të cilat ndështë mund tjetë një pikpyetje e madhe se do të falen. Por duhet të them diçka tjetër, dhe më thënë, ati ku e filova, edhe ndështë duhet të ndërlidhemi me aspektin. Vetbesimi, atë që e kanë krijuar gjeneratat e vjetra, dhe ka qeni gatshëm të balafaqohet me çdo një lloj sfide ekonomike që ja ka shtruar, ndoshta edhe ja ka imponuar vendi, dhe ai për të mbetur gjallë, për të mbijetuar, për të treguar se është i aftë, ka pranuar sfiden. Ata një direkte pranojnë humbjen, direkte në nënshkruajnë kapitulacionin. Kjo shumë e lirë, do të thënë si proces, shumë shpejt të rinjët duhet dorëzohen para një. Unë në këtë drejtim, ndoshta, jo se pse jemi tek mediat edhe në këtë drejtim unë jam shumë i vetëdijshëm se pjesë e caktuar ju takon edhe medjave në kuptimin e asaj se po, fenomenet të këtila nuk duhet të favorizohen shumë. E keni parasysh, ma dje karakteri dhe aspektet etike duhet të respektohen. Unë asë njëherë nuk do isha pajtuar me një skenë, dhe më thënë, të ndonjë akti që duhet të figuroj edhe në aspekt fotografik. Pamjes, duhet t'ju shmangemi këtyre. Sepse dikush që është në dilemën të vazhdoj ose të dorëzohet, këtë e shesë si një shpërblim. Dhe më thënë, pas ka këtu një qështje që do të del në lajmet, dhe më thënë, ato lajmet kryesore, dhe jetë në gazetat, dhe më thënë, në mjetet elektronike të shkruara, dhe më thënë, do jetë lajmë kryesor, dhe këto në një farë mënire janë stimuj indirekt, për mendimin tim. Tani vlerësojmë ne dhe analizojmë çështjen, por më tepër unë mendoj se arsimi, institucionet, familja, si duket, nuk ju jep synime, sepse njerëzve në munges të synimeve të larta vjen deri tek demoralizimi, deri tek dëshprimi, ose madje pjesë e kësaj janë edhe lojrat e fatit. Pjesë e kësaj janë edhe balafaqimi me diskrepanca të mëdhaja të shtresave ekonomike në kuadër të shoqërisë. E keni parasysh? Dhe tani ai ndoshta vuan çdo moment kur sheh se dikush ka arritur shumë, ndërsa ki mundësit i ka shumë të ulta për këtë, dhe ndoshta njeriu vendosën në mënirë të pavetëdijshme që ja të mendoj rreth këtyre. Por atë që e thatë ju dhe unë i ndjeki mediat se i përket kësaj, dhe më në flitet për një numër dhe për një përqindje enorme, dhe më dhe jashtë gjdo një karakteristike të përgjithshme për pjesën e Europës, të kërkesave ose të pritshmërive të individve për procese, për aktet, kaq jo humane ndaj vetes, për të ndëshkuar vetën. A mund të vim në një përfundim se gjithë kjo ndodhë si baza asaj që ne kemi lënë këtë si një tabu, që nuk duan të aprekim, nuk duan të aflasim. Ndërkaq, po media mos të favorizoj vetën për të bërë lajmin, por dhe për të shtruar një debat më të mirë fill për këto çështje. Çështja fetare pastaj, ligjërata të ndeshme dhe më të shpeshta që i duan shoqërisë për një informim më të mirë, do të kishin parandaluar apo do të kishin kontribuar për parandalimin e këtyre dukurive dhe fenomeneve jo njerëzore. Ju pak a shumë shtruhet një projekt shumë, domethënë në këtë formulim që e bëhet, domethënë ju flitni për ato, ne nuk duhet të neglizhojmë. Mediat kanë edhe një rol pozitiv sepse mundësia sot për të kontaktuar, për të komunikuar individin janë të shumta. Domethënë mediat mund të kenë aspektin e vet, flas nëse është si televizor, por e ka edhe përfshirjen e tij në rrjetet sociale, që luajnë një rol të rëndësishëm në rrjetet sociale sa i përket informimit, sa i përket proceseve të vetëdijësuese. Megjithatë, përsëri i them që ka mungesë investimi në trurin,
në mendjet e të rinjve sa i përket ballafaqimit me situata të vështira. E keni parasysh, unë nuk mund të pajtohem që një i ri që është përplot energji, që ndoshta ka kultivuar vlera, është ngritur në aspekt arsimor, ka kryer një fakultet edhe aq shpejt të dorëzohet përpara një sfide të jetës. E keni parasysh, është absurde, domethënë është e papranueshme nëse ai vetëm për shkak të disa dështimeve të vogla kushtimisht thënë. Unë ju tregoj një sër shembush, merrni për shembull Michael Jordanin, është një basketbolist në historinë e basketbollit më i mirë. Dhe ai tregon që ekspertët, profesionistët më të mirë që i ka pas të flas basketbolli në shtetin e Illinoisit ku ai ka në Chicago, dhe tregon që tre shkolla e kanë refuzuar se ti nuk bëhesh basketbollist. E keni parasysh? Megjithatë, çka duhet të them? Vetbesimi i tij, besimi në veten e tij, ndoshta synimi për të arritë diçka me vlera, thot unë trefishova ushtrimet, trefishova, domethënë, përpjekjet e mia dhe arrita aty ku sot flitet për historinë e tij, flitet për kontributin e tij në një sport dhe në një fushë të caktuar. Edhe ne mendoj se duhet të ish, domethënë të ish shumë fishojmë një, për shembull, mburje për gostivarin ose për ne si etnitet shqiptar, është domethënë sportisti i karates, që është Berat Jakupi, shumë mirë. Edhe individ tjerë që kanë një ngritje, domethënë dhe i dëshmojnë kësaj popullate se shi, çdo kush mund të jetë në këto instanca. Pengesat, sfidat janë normale. Njëri nëse demoralizohet dhe nëse thihet për para çdo një sfide dhe më të vogël, kjo tregon se ne nuk i kemi përgatit si duhet ata. Dhe kjo tregon se në ato momente nuk humbën vetëm një individ, humbën tërë shoqëria, çdo një institucion. Përgjithësia është e shkollës, përgjithësia është e institucioneve fetare, përgjithësia është edhe institucioneve politike tani, përgjithësia është edhe medjave, e gjithë neve. E keni parasysh, sepse aty dështojmë të gjithë ne, aty tregohemi neglizhent ne. E, këtu pajtohëm, aspekti sa çka solli Perëndimi, solli një ftohje, solli një individualizim të skajshëm. Paksa dhe në egoizëm. E keni parasysh, shumë drejt, kryekput në egoizëm. Dhe unë këtë nuk e shoh. Ata kanë ditë të krijojnë vlera alternativ. E keni parasysh, unë një vit kur isha në SBA për një trajnim të caktuar, dhe në ato institucione që ne i vizitonim, para mendojni dikush për të përmbushur emocionalisht ose moralisht dhe shpirtnisht, tregon thot unë e shkoj vullnetar ditën e shtunës e tjelën, 2 orë ndihmoj në spital nevojtarve. Ati ka personel, shihni se ne presëm institucionin të krijojë punën. Në rregull, institucioni do të bëjë vetën, por nëse edhe ne kyçemi si përkrahës në kohën e lirë, domthonë 2 orë në vend që unë të luaj kushtimisht tan lojra fati, nuk e di çfarë, të kontribuoj të ndihmoj një ekipit mjekësor për revitalizim, për ngritje ose për kurim, për shërim të një individi, kjo më bën që të ndihem me mburje, më bën të ndihem krenar. Dhe këto aspekte shpirtërore janë të rëndësishme. Dhe para mendojni, vlerat e këtyre edhe në kontekstin fetar, nëse i diskutoni, janë investime të pashlyera. Dhe është shumë decide, edhe citatet kuranore janë shumë decide. Nëse thotë dëshironi të investoni në diçka që vlera nuk do t'i harxohet asnjëherë, investoni në bëmirësi, investoni në solidaritet, bëhuni më human, trajtoni çështjet. Atëherë këto përkraje, ne duhet jemi pranë dikuj që ka vështirësi dhe që e shohëm se është në një lloj depresioni. Sepse ne nuk mund të themi personi që vuan nga ndonjë stres i theksuar, nga ndonjë depresion i theksuar, nga ndonjë lloj i neurozave të caktuara, ne ato shfaqen. A ne rrim neglizhent, ne rrim vetëm shikues edhe kushtimisht po e them në thojza, sikur jemi në pritje të asaj të shohim çka do të ndodhje. Nuk është e mirë kjo. Kushtimisht po e them, ai mekanizmi i reagimeve, sikur është ngadalësuar në drejtim. Ndërsa, nga e kaluara, tash nëse flasëm për konceptin tradicional, nga e kaluara ne shohëm angazhim të një pjese shoqërore të tërsishme për të shëruar një plag ose një goditje individuale që dikush e ka përjetuar si të tillë. Prandaj, individualizmi i skajshëm, ndoshta për shoqërinë tonë nuk është modeli për shtatshëm, sepse e keni parasysh, atëherë fillon të bëhen dëshira ime, pasioni im,
qejfet e mija, do thonë synimet e mija, dhe çdo gjë kthehet e imja. Kjo botë është për të ndarë. Më pëlqen një mendimtari francez Jean Valjean, thotë kështu, njeriu në këtë botë nuk është për të marrë, për të dhënë. Dhe ki koncept gjithmonë më ka pëlqyer si i tillë në kuptimin e kontributeve që ne duhet t'i japëm në aspekt. Por para së gjithashtë edhe të qenurit, domethënë përgjegjës për atë që jemi familje, jemi institucion, jemi diçka. Profesor, faleminderit. Ishte kënaqësi dhe shpresoj sa do pak. Qoftë rinia, qoftë familja, sot konkretisht shqiptare, ka kuptuar se ç'duhet bërë. Me siguri, domethënë ne nëse kemi mund të japim ndonjë kontribut edhe më të vogël në këtë drejtim, këto janë përgjegjësi atëherë. Domethënë sepse unë kam pas shumë të lehtë t'ju them se nuk kam kohë. Keni parasysh, por megjithatë këto përgjegjësi që ne i bartim dhe gjithnjë jemi të vetëdijshëm në shoqëri për këto procese, na obligojnë dhe na detyrojnë që ne të jemi prezent në çdo hap. Sepse nesër mund të na akuzojnë edhe gjeneratat e ardhshme. Domethënë, keni pas profesora, keni pas njerëz fetar të ngritur të mirë, keni pas mjek, keni pas intelektual, e ku ka qenë zëri i tyre, ku ka qenë domethënë efekti i atij kontributi shoqëror që do të jepet. Ju falenderoj edhe për ju, domethënë edhe për guximin, edhe për domethënë iniciativa të këtilla që ju i merrni si gazetar, hulumtues, si domethënë si media në drejtim spaku të zbutjes në radhë të parë të këtyre problemeve, por pse edhe jo edhe të parandalimit të këtyre akteve që ne i përmendëm më amorale, ose që mund të bëjnë një prishje të një ekuilibri që sa do pak të këne ka qenë i harmonizuar si i tilë. Faleminderit edhe njerë. Të nëruar shikues, faleminderit dhe juve për rëmbëngjen. Miru pafshim.